Kryeministri Edi Rama ka shfrytzuar mbledhjen e grupit parlamentar socialist për të përcjellë disa mesazhe në lidhje me zhvillimet e fundit politike, por edhe të shpjegojë strategjinë e re të mazhorancës. Për kryeministrin Rama, Shqipëria është më afër se kur marrjes së statusit të vendit kandidat, por akuzat e opozitës të pa baza sipas tij nuk e ndihmojnë rrugëtimin e vendit drejt Brukselit, edhe pse askush, theksoi Rama, nuk e beson një forcë politike që kur ishte në pushtet lejoi mbjelljen e lëndëve narkotike dhe tani akuzon qeverinë pse po e kap atë. Problemi i vendit tonë sot nuk është sa e besojnë, po si do ta bindim përgjatë rrugës integrimit familje europiane, se në Shqipëri nuk ka vetëm faje, po ka dhe fajtor. Nuk ka vetëm akuza mes politikanësh, po dhe politikanë të akuzuar nga prokuroria. Nuk ka vetëm gjyqje publike për të kriminalizuar kundërshtarët në çdo foltore, po ka dhe kundërshtar pa dallim ngjyre të gjykuar publikisht nga gjykatat si të kriminalizuar. Nuk ka vetëm parti dhe qeveri, po ka dhe institucionet pavarur drejtësie që nuk bëjnë sehir kur hapësira e politikës mbyllet me akuza si këto që e qelbin vendin anë mban dhe që arrin t'ia çojnë erën edhe jashtë vendit. Për të gjitha këto arsye, kryeministri Rama ka shpallur gjatë mbledhjes së grupit edhe nisjen e punës për një reformë të re. Duhet ta çelim kantirin e ri për cilin jemi përgatitur gjithë këto muaj, atë të reformës në drejtësi. Shqipëria të gjithëve që akuzojnë dhe askujt që ndëshkohet siç e meriton, nuk është Shqipëria që meritojnë fëmijët tanë. Dhe nuk është as Shqipëria që presin partnerët tanë të ulet në tryezën e familjes europiane. Reforma në drejtësi është një prej reformave kryesore që kjo mazhorancë ka premtuar të realizojë, aq më tepër që gëzon e të shumicën e cilësuar prej 84 votash që janë të nevojshme për të miratuar këtë reformë.